e të mërshme. Paramendo gjithë këto armë ndurë të këtyre terroristëve që ka shfardame shkëshin mujtë me sjellë. Kjo dërgonë që policia të fort kena la? Absolutisht, policia jashtë zakonisht e aftë e profesionale. S'kam fjallë me i falemderu për gjithë këtë sukses. Disa telefona të cilat janë sekuestruar nga policisë Kosovës si dhe numrat e telefonit. Kemi dy tabela me BG, disa majica apo bluza me mbeshkime nacionaliste, disa kapela. A policia i tužilaštva da se sav teren očisti. Edhe disa ushqime, buk, pashteta, konzerva të ndryshme, të cilat janë konfiskuar nga ana e policisë. Serbët kanë menduar që kanë me qëndruar gjatë dhe kanë me bërë ballë policisë Kosovës, por siç e pam dje ka dalë ndryshe. Po shohim edhe disa vetura të cilat e kanë regjistrimin BG, të cilat janë konfiskuar nga ana e pistarëve të policisë Kosovës. Ministri Sveçlën po vazhdon me po nga afër të gjithë arsenalin e armëve dhe pajiseve të tjera për cilat se cilat janë kapur nga ana e policisë së Kosovës në aksionin ndjeshëm në mbrojtje të zveçanit. Siç po shohim, këtu kemi disa para serbe, disa karikus të telefonit, po ashtu edhe adaptera dhe pajisje të tjera të cilat janë përdorur ndoshta edhe për komunikim midis terroristëve serb. Po ashtu po shohim edhe teshat të cilat janë përdorur nga natyra si dhe pajisje të tjera ku kanë funtur armët të cilat ata i kanë përdorur. Ajo që përshenjën këto momente është i gjithë armatimi arsenali përdorën nga ana e terroristëve serbë në sulmet jashtë ndaj policisë së Kosovës, ku humbi jetën Afim Bonjaku ndërsa plagos kolegu i tij.